Shumë mirë kum kalu. Tani shkova në Gjermani, aja nisi me maru. Një zinxhir që nonës tam ja ka qu, zinxhir në qaf e kom nu. Tash me lot në sy jam të t'kujtu, se pa ty vetëm kërkon s'jom shku. Dosti jam këtë histori ma ka tregu, me ngushllime Hasimit këtë kong ja kom kushtu. Për me bo familje për që ata n'gurbet kom punu, këtë jetën me ty e kom planifiku. Në këtë jetë e kom veç një dëshirë, me më tregu pse atëherë ma bo me lam të mirë. Pa ty po më duke se kjo jetë është ran, po të pres me mal, po ti nuk po vjen. Në këtë jetë unë pa ty meta, këto janë gjyrat e vërteta. Pse po ma bon kështu, o Zot? Pse muj zemër po qan me lot? Në këtë jetë unë pa ty meta, këto janë gjyrat e vërteta. Pse po ma bon kështu, o Zot? Pse muj zemër po qan me lot? E kalum këtë Kosovën ashtu edhe Ulqinin, deshtëm të shkojmë ta vizitojmë Berlinin, po për ne ishte e ka që shkruar në jetën time e pa harruar. 3 vite me ty ke bombi ndërmen, tregime për mu edhe shocën tam. Të pizzeria Memi i kum dit lezet, edhe Motel Romin se harroj për jet. Tash me zemër djek vuaj deri sa të vdes, unë e ty çdo dit me mal po të pres. Nëse me don, tregoma të vërtetën, nëse nuk me don, mos ma shkatroj jetën. Edhe një sen po du me ta thon, e mallkoj atë ditë që ti me kelon. Tu të kujtu jam qysh kemi kalu, edhe njëherë në heshtje thom, zemër, unë të du. Në këtë jetë unë pa ty meta, këto janë gjyrat e vërteta. Pse po ma bon kështu, o Zot? Pse muj zemër po qan me lot? Në këtë jetë unë pa ty meta, këto janë gjyrat e vërteta. Pse po ma bon kështu, o Zot? Pse muj zemër po qan me lot? Rraklje, Shqiponja, këtë kong ja kikim shtu Hasimit, Hasimit, Hasimit. Zot, pse muj zemër po qan me lot? Në këtë jetë unë pa ty meta, këto janë gjyrat e vërteta. Pse po ma bon kështu, o Zot? Pse muj zemër po qan me lot? Në këtë jetë unë pa ty meta, këto janë gjyrat e vërteta. Pse po ma bon kështu, o Zot? Pse muj zemër po qan me lot? Në këtë jetë unë pa ty meta, këto janë gjyrat e vërteta. Pse po ma bon kështu, o Zot? Pse muj zemër po qan me lot? Në këtë jetë unë pa ty meta, këto janë gjyrat e vërteta. Pse po ma bon kështu, o Zot? Pse muj zemër po qan me lot?